ato gjërat që u than këtu. Domethënë okay. Unë jam dakord me gjithë dëshirat e mëdha që ka Adri Atiku edhe mendoj që gjithu në studio i ndajmë të gjitha ato dëshira. Patjetër që kur ti mendon që Tirana tani nuk është më ajo Tirana e dikurshme, po është një kryeqytet normal botror, patjetër kur mendon këtë thua që patjetër do duhet të kishte një metro, pse jo? Se çdo qytet botror patjetër që e ka një metro. Ja, Adriatiku e lidh me logjikën e buxhetit, sa taksa paguajmë dhe çfarë duhet marrim. Dakor. Dhe po ti në logjikën e buxhetit s'ka fare logjikë buxhetore, se është ajo që tha pak më përpara Matilda që nëse 1 kilometër kushton 250 milion, 150. Atëra këtu nuk bëhet më fjalë fare për logjikë buxhetore, se është pamundur të bëhet që çdo vit me gjithë taksat e qytetarëve të Tiranës, ne të bëjmë nga 2 ose 3 kilometra metro dhe pastaj gjithë gjërat e tjera le t'i lëm aty ku janë. Kështu që unë tani e pyeta në momentin që fliste Adriatiku e pyeta që a është e mundur njëherë nga pikpamja. Se para njerë gjë që duhet zgjidhësh është a është e mundur nga pikpamja arkitekturore që ti ta ndryshosh në një qytet si është kjo sot Tirana? Po, të futesh në nivele edhe ta ndërtosh metron. Dhe përgjigja që mora ishte që patjetër që është e mundur. Armand, është e mundur. Por nga ana tjetër, pastaj gjëja tjetër që për cilën u interesova është që sa është kostoja. Kostoja e Matilda, mirë. E Matilda që kjo është pjesa. Elementi tjetër pastaj që duhet ja një sekondë mbaroj që të mundon durimi për të dëgjuar, po tani durimi na ekziston të gjithëve këtu kur dëgjojmë gjithë njerëzit e tjerë që flasin nga çera kore. Mos i mbaroj për 5 minuta këtë që un kam shumë slide. Të apo jo? E një dhe njëta histori është prembe. U tha që pazari i ri është 100% me fondet e AIDF-s, nuk është e vërtet. Është 40% me Bashkinë e Tiranës dhe 60% me fondet të AIDF-s. U tha që është përgjegjëse për azilet, në fakt nuk është bashkia përgjegjëse për azilet, është pushteti qendror. Po, ministria. Bashkia është përgjegjëse për kopshtet, shkollat, çerdhet. Kjo është përgjegjësia e bashkisë. Ka ndërtuar gjatë këtyre viteve kanë 9 qendra të reja sociale. Se tani vetëm kjo un jam absolutisht e bindur si qytetar i Tiranës që këtu ka 1000 gjëra që nuk shkojnë mirë dhe që duhen përmirësuar. Por nga ana tjetër nuk më pëlqen as kjo politika se sa herë që na vijnë edhe njerëz nga jashtë, kemi dëshirë t'u tregojmë gjërat e bukura që kanë ndodhur në Tiranë, veçanërisht kur janë miq që të vinë dhe që kanë qenë 10 vjet, 15 vjet përpara dhe që shohin ndryshimet që ndodhin në Tiranë. Tani kjo pjesa për ta bërë gjithën kaq zi edhe me kaq nihilizëm, a thua se këtu ne notojmë në lekë edhe na mungon dëshira për të realizuar gjëra, kjo është pasaja pothuajse e pamundur. U bë mbikalimi i zogut zi, u prish qartë, ndryshuan qeverit, ndryshoi bashkia, u prish. Ecim pak më shpejt. Jo, shikoj, di cili është gjëja se duhet folur për këtë pjesë, sepse nga ana tjetër nuk mund t'ja helmosh mendjen njerëzve që jetojnë në Tiranë që absolutisht gjë shkon të gjitha, po besoj ishte mjaftueshëm e qartë. Piramida po ndërtohet, 70% e fondeve vin nga bashkia dhe nga qeveria, vetëm 20% vin nga IDF-ja. Pra, unë jam dakord dhe pastaj nga ana tjetër ne dim shumë mirë që kur ti shkruan projekte të mira dhe ke partneritete të mira, është aftësi po prapë e bashkisë. Në momentin që thith projekte të mira, se ti në momentin që nuk shkruan asnjë projekt dhe ri aty duke ndënjur, as ato lekët ai do fos nuk të vinë, që ti jemi të qartë për këtë gjë. Armando, më falë.